Një grua e cila banon në një ndërtesë rrugës Ali Haçi në Gjakov sot ka rrezikuar disa banorë që ishin duke kaluar afër ndërtesës ku ajo banon, pasi ka hudhur disa gjëra të forta dhe ka goditur një makinë që ishte në lëvizje. Policia, shërbimet mjekësore dhe zjarfikësit menjëherë kanë dalur në vend ngjarje. Për këtë veprim, zyrtar policor e ka dërguar në polici të dyshuaren, e cila dyshohet se ka probleme të shëndetit mendor, pasi disa herë është vizituar nga institucionet që trajtojnë shëndetin mendor. E banorët të cilët jetojnë në këtë hyrje thanë se kanë kërkuar shpesh që të largohet personi nga banesa pasi ajo ka bërë veprime që rrezikojnë fëmijët, kalimtarët, por edhe banorët e ndërtesës. Në gjysmë natës shohet i mshon dyrve këtëve neve aty ku zgudzojnë me aqel derën. E para kena bën polici kërkesë në gjokat, në komune edhe të mjekët. Jonarë kanë morë 2 avdit, ju ka kanë ardhur 2-3 herë për me këqyrë për me adhon në gjilpona në ajsan edhe mos o ardhë kukush. Ta është i najna nëzër pisajnë, si thmija, si shoqe, si na tonë, se shkove të poshtë në gjuna ajsan, ka flakë më në mytë, unë i lutë në shtetit, prokurisa, gjukatësa, kujtë në dë, komunësa, me në largu për kësaj banesës, se i na nëzër pisajnë. Banorët gjithashtu thanë se banesa ku jeton gruaja e dyshuar është në gjendje të mjerueshme dhe kundërmon vazhdimisht për shkak të papastërtisë që ka brenda.